Ok. Qartë. Interesin, kemi... me kalimin e kohës ishte grafiku që pam pa, pak për pa. Para, si kanë lëvizur ata nga dhjetori deri në shtator. Kurse, po të shikojmë ku është kërkuar, dhe me kë është asociuar Edi Rama, dhe dalin ke teoria atomit. Këto janë sërqet që janë bërë për Edi Raman. Luiz Eli Edi Rama, dhe jo, kjo vërteton ata që tha atomit. Pikërisht, prandaj. Asociimi me figurat. Pa. Me njerëzit më suksesë në momentit. Po. Po, dhe në fakt ato janë lojtarët e kombëtarës, drejtë pas kualifikimit. Ata janë njerëzit që kanë intervistuar. Një njeri nga rruga, po të bëj një podcast, të marrë një pesë muzë të kombëtarit, normalisht do ketë klikime. Dhe po të shohim Luiz Elin. Me Gonigël Edi Rama, një nga çështjet për cilat është diskutuar kryeministri gjatë 2023. Podcast Edi Rama. Podcast Edi Rama. Ministria e Arsimit, Facebook, Shkolla Jeronim Derata, interesante? Tu, jo, Shkolla Jeronim Derata, besoj do jetë një vizitë që duhet bërë zoti Rama në atë shkolle, okay. Dhe mbasa nxënësit e shkollës kanë kërkuar që kush ka dalë. Të shohin, po, të shohin vizitën. Jepi next. Jepi ta shohim një faqe. Okej, analizo pak Berishën. Safet Gjici. Safet Gjici. Safet Gjici është i dyti? Është gjimnazi që më shtafë. Okej. Përsi me Gonika, Fatosnano, Kreshnik Spahiu. Këtu jemi të sërqet për Edi Ramën, po. Janë sërqet e asociuara me termin Edi Rama. Safet Gjici, Gjimnazi Qymar Safa, McGonigal, Fatos Nano, Kreshnik Spahiu, interesante. Kemi... Tauland Balla. Po, sa vjesh Edi Rama. Gruaja Edi Rama. Edi Rama Mosha. Edhe Adriatik Lapaj. Edhe Adriatik Lapaj. Është sërq i lidhur me Edi Rama. Po si, do më falit për një rancë, nuk kam shumë njohuri politike, nuk është se i asociaj do të Adriatik Lapaj me Rama. Po si, asocion Flavio. Më rojke, për mu.